Falenderoj që dëgjuat dhe kolegen Banushi. Mersi. Me sa duket që ka problem. Janë të vlefshme për Patjetër, po me sa duket nuk mendojnë gjithë politikanët që kishin ftuar sot në të njëjtën mënyrë, por gjithsesi për të rikthyer pak të tema, si keni parë gjithë këto zhvillime? Dhe është fundi i demokracisë ky apo është fillimi i demokracisë dhe fundi i tranzicionit? Si e keni parë? Edhe si demokrat, por edhe si ish ligjvënës. Mënyrë të qartë, besoj për këdo, reformën drejtësi dhe institucionet, më saktë, që prodhoi reformën drejtësi, do të ndryshojnë rrugën e asaj që ne quajmë demokraci shqiptare. Deri më sot demokracia shqiptare ka qenë pluralizëm shqiptar, por nuk ka qenë një demokraci shqiptare. Them këtë pse kam parasysh që ne kemi parti politike që garojnë herë ja kemi vjedhur votat njëri tjetrit, por është pluralist parlamenti shqiptar. Por kjo nuk mjafton. Të kesh majorancë dhe opozit nuk është demokraci. Është një format politik, por nuk është demokraci. Demokracia është kur individi shqiptar të ndihet i përfshirë. Dhe një individ përfshihet në politik, përfshihet në jetën sociale kur ndjen që ka drejtësi në vendin e tij. Deri më sot ne nuk kemi pasur një drejtësi që të funksionoj një lloj si për qytetarin e thjesht, si për politikanët dhe sa më lart në kupolën politike, aq më të privilegjuar përballë drejtësisë kanë qenë politikanët ose pushtetarët shqiptar. Kjo drejtësi e re po e përmbys të realitet. Ndaj demokracia shqiptare, mbas këtij procesi që mund të marrë kohë, mund të marrë disa vite, është e sigurt që do të jetë demokraci shumë herë më e plotë se sa kjo që kemi sot, nuk do të jetë thjesht pluralizëm, por do të jetë një demokraci ku pjesëmarrja dhe mundësia për të marrë pjesë në jetën ekonomike, politike, shoqërore, profesionale, do të jetë shumë herë më e madhe se sa është sot. Ndaj unë e quaj një ndryshim i rëndësishëm. Mund ta lidh me atë që sapo thatë ju, është fundi i një tranzicioni. Nga një demokraci e negociuar me Ramizalin dhe me ish partinë e punës, në një demokraci për njerëzit. Sa të zot do të jemi ne, politikanët, që kemi shpresuar dhe luftojmë për këtë qëllim. Sa e zonja do jetë vetë shoqëria shqiptare, që këtë moment ta shfrytëzoj për të prodhuar më shumë hapësirë lirie dhe për të prodhuar më shumë drejtësi në shoqëri, unë nuk e di, por e sigur që do jetë shumë herë më mirë se sot. Po për demokratët, lajmi mirë apo lajmi keq? Për antarët e Partisë Demokratike, ky është do duhet të ishte një lajmi mirë, do duhet të ishte një mundësi të cilën nuk e rrokën demokratët. Nga kriza gjithmonë duhet dalin mundësi? Jo për vetëm në krizën e tanishme, po që në vitin 2015, kam këmbgulur brenda forumeve të partisë. Reforma drejtësi dhe një drejtësi e re është aleati i vetëm që një ka një opozit kur do të përballet me pushtet abuzus, siç është ky që kemi sot. Kam parasysh një pushtet të kriminalizuar dhe një pushtet të korruptuar. Për Ballti duhet patjetër denoncimi dhe patjetër drejtësia që të bëjë të mundur që denoncimin, akuzën politike ta kthejë në akuzë juridike dhe të provuar ligjërisht, se nuk mjafton fakti. Fakti juridik nga fakti, po themi publik, nuk janë një lloj, janë gjëra krejt të ndryshme. Një fakt që ne e dim të gjithë, por nuk e provojmë dot ligjërisht, mbetet një bisedë mes nesh, mbetet një bindje jone personale. Një fakt që të ketë vlerë për të ndëshkuar korrupsionin, krimin, çdo gjë, duhet të jetë një fakt juridik. Dhe ky provohet me mekanizma juridike, jo me bisedën tonë. Unë kam bindje atë që kam bindje. Se mund ta kem parë vet, mund ta kem nënkuptuar nga gjithë sjelljet e njeriu, kushdo qoftë ai, por nuk e provoj dot ligjërisht. Ndaj faktin juridik nga fakti publik që pranohet gjërësisht që është apo jo e vërtet, po themi. Që të kthehem, ke Partia Demokratike e humbi shansin që në 2015 ju shmang me këmbgulje mundësisë që reformën në drejtësi ta shndronte një aksion të vetin, jo t'i linte hapësirë pushtetit. Ta shndronte në aleatin e vet institucionin e SPAK-ut dhe çdo institucion që ka prodhuar reformën në drejtësi. Sepse ata po e ndëshkojnë sot Edi Ramën. Nëse sot Edi Rama ka ish yjet e vet politik, i ka në burg, apo tek dera burgut, apo dhe në arati, kjo është prej SPAK-ut. Kjo nuk është thjesht nga opozita. Opozita ka bërë detyrën e vetë duke denoncuar, por ka denoncuar dhe më parë opozita në Shqipëri, por nuk ka ndodhur këto. Që të kesh një zëvendës kryeministër në arati, që të kesh disa ministra në burg, disa të tjerë në procese hetimore, kryetar bashkish me peshë, jo njërës kot. Kjo është prova që ne do duhet të kishim dhënë moral SPAK-ut, të ta kërcënonim SPAK-un. Të jepnim dinjitet atyre gjyqtarëve. Jo presion
politik. Sepse ka ndodhur një gjë shumë e rëndë, thamë pak më parë, një ndryshim rënjësor në raportet e politikës me sistemin e drejtësisë. Deri më sot, po t'i kthejmë Partisë Demokratike, pse ka vuajtur, pse nuk e kapi këtë moment? Sepse Partia Demokratike ka vazhduar t'i bindet miteve të prodhuara nga Sali Berisha. Miti njeriu të ndershëm, miti njeriu të punëtor, miti njeriu të pagabushëm, miti legjendës e tjera. Këto mite mund të vlejnë për të krijuar bindje, për të krijuar entuziazëm, për çdo gjë që ju nevojitet militantëve. Por mitet verifikohen. Dhe verifikimi i ndershmërisë dhe miti i ndershmërisë është përballë gjykatës, nuk është në bisedat tona. Verifikimi i zotësisë, pagabushmërisë është tek rezultatet zgjedhore. Dhe në qofë se ato të regojnë që përfundimisht humbet, pambarim, bie miti. Mos rënja mitit është qëllim i atyre që kanë ngritur pa prekshmërin, si instrumentin e tyre. Në përmjet mitit shkojnë tek pa prekshmëria. Dhe mos respektimi vendimeve të gjykatës, ka të bëjmë me këtë mit, që jam mbi institucionet, e vendosë unë se kush është i ndershëm, kush është i pandershëm, kush është gjyqtari i mirë dhe kush është gjyqtari i keq, kush është politikan që duhet bëj karrierë dhe kush që nuk duhet bëj karrierë. Këto sjellje politike, mbas 33 vjetësh pluralizëm, kanë pasur mjaftueshëm kohë të ekspozohen në gjithë shëmtinë e vet. Në të gjithë shëmtinë e vet. Se mbasi e ngrem në qiell dikë, të nesmen e fundosim 7 pas 90. Pastaj e nxjerrim që atje dhe e ngrem prapë në yje. Pastaj fundosim përsëri dhe e ngrem prapë në yje. Sa bashkëpunojmë siç ka ndodhur me një grup deputetësh fakt që ishin tradhtar tani. Dhe kjo është histori politike, jo e vetëm 2-3 vjetëve të fundit. Kriza e Partisë Demokratike u bë e dukshme mbas humbjes zgjedhjeve të 21 të vitit 2021, 25 prillit 2021. Por ka qenë aty kur nuk kuptuan asnjë nga demokratët e zëshëm dhe me autoritet, nuk kuptuan dhe nuk pranuan të punonin për të bërë një parti demokratike të re që t'i përgjigjë nevojave të shoqërisë shqiptare. Do të gatili, ndalemi pak edhe te protesta e nesërme. Do jetë një protestë gjykata e lartë për çështjen e vulës. Gjithë tentativa që bën edhe Komisioni i Themelimit, janë tentativa që sipas jush do të japin efekt apo tashmë është një betejë e humbur me drejtësinë. Tjetër gjë, çështja e akuzave penale dhe tjetër gjë çështja e ligjore e vulës dhe siglës partisë apo selis bashk, kam qenë gjithmonë shumë indiferent ndaj kësaj të fundit. Përse? Dhe nuk kam dashur kurrë të përfshihem në këtë debat, sepse ne nuk kemi dalë. Kush ka të drejtë? Sipas jush. Nuk ka rëndësi. Nuk, partia nuk është akt ligjor. Partia është vullnet politik, është vizion politik. Janë interesa politike, është përfaqësim politik. Formalisht, nuk të pëlqen çfarë vendos gjykata, shko krijo parti tjetër. Krijo logo tjetër, nëse ti e ke aksionin, nëse ti e ke propozimin për shqiptarët, nëse ti ke një vizion të qartë që ata e besojnë, nëse ke besueshmëri dhe prekje me shoqërinë shqiptare, patjetër do të vinë. Nuk e ngatrojnë emrin e Kadillit me Hitaj. E dinë njerëzit kush është njëri, kush është tjetri. Nuk diskutohet më kjo gjë. Një parti që e fut veten në këto cicmice është sepse nuk është e zonja të prodhoj politik. Dhe kur nuk prodhon dot politik, prodhon gërvishtje me pushtetin dhe jep mundësi pasaj pushtetit të tallet me opozitën. Ja kemi krijuar ne vetes këtë fatkeqësi. Nuk na ka krijuar kundështari ynë. Ai po e shfrytëzon. Patjetër, dhe kushdo të shfrytëzon të veta, të mbrapshta, ja ka dalë, ta përdorë gjithë dobësinë dhe humbjen e busullës që kanë demokratët në përgjithësi. Që akoma dhe sot nuk e kuptojnë nga i vjen e keqja. E keqja i vjen sepse nuk kuptojnë një gjë të thjeshtë. Ne humbëm në 2013-ën. Atë gjë që ishte në 2013-ën shqiptarët e votuan me 1 milion vota kundra, që atëherë s'kemi prodhuar asnjë gjë të re. Pa prodhuar një gjë të re, pa ndryshuar, pse do të votojmë përsëri? Madje u bë një unaz për të shkuar përsëri te 2013-ta të njëjtat figura. Maksimumi ndryshimit ishte nga taksa 10% ke taksa 9%.